Përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku po takohemi përsëri. Unë jam mësimdhënës Edison Kasumaj dhe sot nga lënda e biologjisë për klasën e 9 do të zhvillojmë njësin mësimore tajitja ose edhe ekskrecioni. Rezultatet të nxënit nga lëndor nga njësia në fjalë janë të shpjegojmë procesin e tajitjes dhe rrugët metabolike të tajitjes tek organizmat të ndryshëm. Ne të dashur nxënës së pari duhet të dimë se çka kuptojmë me ekskretim ose procesin e ekskrecionit. Ekskretimi, domosë me procesin e ekskretimit, largohen metabolitet azotik dhe produktet e tjera të mbetjeve, të cilat mund të krijohen në një formë ose në formën tjetër metabolike. Sistemet ekskretuese rregullojnë tretjen ndërmjet lëngjeve të brendshme dhe mjedisit të jashtëm. Mbetjet azotike, ashtu edhe që është funksioni kryesor i ekskrecionit, ose ekskretimit si proces, është se të gjithë organizmat kanë një aftësi që ato të largojnë mbetjet azotike në forma të ndryshme. E këto mbetje azotike mund të jenë si të amoniakut, ures, apo se acidit urik. Dërsa në vazhdim, do të shohim cilat organizma ose cilat organizma lirojnë këto mbetje azotike në fjalë. Amoniaku. Organizmat kafshët të cilat lirojnë amoniakin si mbetje të fundit, gjatë rrugëve metabolike, kanë nevojë për më shumë ujë, ose të jetojnë në ujë, për arsye të efektit toksik të cilin posedon amoniaku. Ato lirojnë amoniakun me tërë sipërfaqen e trupit, ose në përverzat e tyre. Pra, kjo është një formë ose mekanizëm ose formë se si lirohet amoniaku ose si mbetje azotike nga trupi i organizmave kryesisht ujorë. Ureja. Edhe ky një mbetje azotike, e që melqia e gjitarve dhe shumica e amfibeve të rritur shëndërojnë amoniaku në ure, që është produkt më pak toksik se sa amoniaku. Sistemi i qarkullimit të gjakut mbart ure në veshka, ku përmes veshkave hudhet në ambientin e jashtëm. E pikrisht kjo është lidhja e sistemit të qarkullimit të gjakut me veshkat, përpasi që në këtë formë ato mundësojnë edhe filtrimin e gjakut, që edhe në këtë rast ureja si produkt final gjatë rrugëve metabolike e që mund të jetë toksik për organizmin duhet të largohet në ambientin e jashtëm. Pra, melqia, ureja në këtë rast është si produkt final të grupi i madh i gjitarëve. Nërsa acidi urik, insektet, kërmin të tokës, por edhe shumë zvaranik të tjerë, përfshirë edhe zojsh, kryesisht produkt e fundit e kanë acidin urik. Acidi urik është relativisht jo toksik dhe nuk tretet lehtë në ujë. Pra, krahasuar me amoniakun dhe uren, acidi urik është jo toksik dhe mund të tretet lehtë në ujë. Ndërsa, tashmë kalojmë në analizën dhe llojet e ekskrecionit tek organizmat të ndryshëm. Në ekranet e juaja po shihni organe specifike për ekskretim tek krimbat e shtypur, në këtë rast, protonefridjet, të cilët mundësojnë largimin e produkteve të fundit të metabolizmit. Dhe në këtë rast, nga fotoja në fjalë, po shihni një krim të shtypur me strukturën e vetë ekskretuese. Pikat kryesore ose vendet kryesore po e shihni si protonefridje, janë një grup tubular, përbëjnë grupa tubular të cilët mundësojnë shkëmbimin dhe largimin këtë rast të mbetjeve finale azotike. Dhe në kanalin ekskretus, përmes tubave të shumë të cilin është paraqitur në foto, kanali ekskretus bën përcjelljen e të gjithë mbetjeve azotike të fundit. Dhe në fund do të lirohen përmes porit ekskretues. E që në shihni në ekran se si duket forma e një pori ekskretues. Pra, një grupi madhi pakurizorve, e veçanti krimbat e shtypur, posedojnë organe tipike ekskretuese të ashtë quetura protonefridie. Metanefridjet. Një grup i madh i organizmave, kryesisht jo vertebror, si anelidet, krimbat unazor pra, artropodet, këmbë segmentuarit dhe molluskët, apo në grupin e të cilave hyjnë kërmint që i njohim më së shumti, posedojnë një sistem të ekskretimit me të cilin i përdorin metanefridjet.
metanefridit, po ashtu të ngjashëm me protonefridit, posedojnë gypa të shumë të cilët mundësojnë shkëmbimin ose largimin e tërsishëm të mbetjeve azotike në ambientin e jashtëm. Në këtë rast, si produkte dhe nga kanalet e metanefridjeve do të difundojnë direkt në ujë tek gjithë këta organizma. Gypat e malpikut. Gypat e malpikut si organe tipike ekskretuese të insektet kanë në esencë një grup shumë të madh të organizmave të cilët e përdorin si organ tipik ekskretimit. Sistemi organeve ekskretuese të artropodët, të cilët ndihmojnë në ekskretimin e mbetjeve azotike dhe osmoregullimin në trupin e tyre, pra përdorin gypat e malpikut. Nga fotoja të cilë është shfaqur në ekranet e juaja, një insekt tipik i cili tregon ndërtimin e gypave të malpikut si organe tipike ekskretuese për insektet toksore. Dërsa grupi i insekteve ujore, gypat e malpikut humbin funksionet e tyre për të larguar përmes aparateve të antenave. Dhe në këtë rast, kështu bëhet ekskretimi tek organizmi tek insektet ose artropodët ujore. Pra, ne duhet të dimë se gypat e malpikut shërbejnë kryesisht si organe ekskretimit për të gjitha artropodët toksore, por jo edhe për ato ujore, të cilët tregojnë forma ose shfaqin forma të ndryshme të ekskretimit apo dhe largimit të mbetjeve të fundit të azotit. Në esencë, si zakonisht, kur gjen fjalë si shembuj tipik të veshkeve, si format më komplekse të ekskretimit, apo forma se si largohet mbetjet azotike tek një numër i madh i gjitarëve, atëherë një shembull tipik do t'i marrim veshket tek njeriu. Në foton të cilën shihni në ekranet e juaja, veshket duken në formën e tyre në formë të pasules. Dhe çka? Ato janë të vendosura kryesisht si organe qifte që gjenden në zgavrën barkore në të dy anët e shtyllës rruazore. Dhe janë të përforcuara për të. Në zakonisht, ato janë në formë të fasules dhe kanë një ngjyrë të kuqe në të kaftë. Nëse e bëjmë prerjen qatësore të veshkës, në esencë do të dallojmë tri pjesë kryesore të veshkëve: korën, palcën dhe legenin veshkor. Si krijohet urina? Me që jemi të produktet të cilat mundësojnë largimin, ose të organet të cilat mundësojnë largimin e produkteve të fundit të krijuara gjatë metabolizmit, atër si shembull tipik e kemi formimin e urinës të cilat bëhet në veshka dhe lirimi i tyre për në ambientin e jashtëm. Në këtë rast, ky proces kryhet në dy faza kryesore. Në fazën e parë, gjatë kësaj faze, formohet urina primare, që ka 180 litra urin primare, e produktet të cilat lirohen gjatë kësaj faze, me grumbullimin e 180 litrave urin primare, është ujë, kripra minerale, glukozë dhe aminoacide. Fazën e dytë, produktet të cilat i përmendem që u krijuan ose që ka përmban urina primare, si ujë, kripra minerale, glukozë dhe aminoacide, do të riabsorbohen si lëndë të nevojshme për organizmin, në këtë rast glukoza, aminoacide apo dhe produktet e tjera. Dhe në këtë rast, kur do të riabsorbohen, brenda ditës i bie që një presje 5 litra urin sekondare do të krijohet dhe do të hudhen në ambientin e jashtëm dhe në produktet e fundit të metabolizmit të cilat janë krijuar gjatë proceseve metabolike. Çfarë funksioni kanë veshkët? Veshkët kanë dy funksione themelore. Të pastrojnë gjakun nga lëndët e panevojshme dhe të dëmshme, dhe të ruajnë homeostazën ujore dhe të lëndëve minerale në organizëm. Homeostaza nënkupton ruajtjen e balancit të mjedisit të brendshëm trupor. Dhe në këtë rast, duhet të bëjmë edhe reflektimin final nga njësia në fjalë,
ku mësuam për ekskrecionin si proces, tipet e ekskrecionit të organizmat të ndryshëm. Të dashur nxënës, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur nga njësia në fjalë. Të shihemi në takimet tona të ardhshme.